Ndryshimet në kodin zgjedhor vitin e shkuar mundsojnë hapjen e 10% të kutive të votimit pasi të jetë shpallur rezultati përfundimtar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Mësohet se në shtator, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të hapë rreth 519 qendra votimi. Për zgjedhja e këtyre kutive do të bëhet rastësore dhe gjithë procesi do mund të vëzhgohet nga subjektet e interesuara politike. Gjithashtu hapja e kutive do të monitorohet me kamera dhe materialet video do të ruhen në serverin e KQZ-s. Qëllimi i këtij procesi, parashikuar në kodin zgjedhor, është bërja transparencë për zgjedhjet. Të dhënat nga rinumërimi do të ballafaqohen me ato që kanë nxjerr pajisjet e identifikimit elektronik në 25 prill. Dhe nëse do të ketë mos përputhje, materialet i referohen prokurorisë për hetime të mëtejshme. Mbetet për tu parë nëse nga hapja e kutive do të zbulohen ndryshime në numrin e votave që kanë marrë partit në 25 prill, por që gjithsesi nuk pritet të ndikojnë në legitimitetin e procesit zgjedhor, i cili u vulos nga KQZ dhe Kolegji Zgjedhor në qershor. Në maj, gjatë procesit të ankimimeve për rezultatin e zgjedhjeve, Komisioni Ankimimeve dhe Sankcioneve në KQZ vendosi për rinumërim të pjesëshëm të kutive në qarqet e Beratit dhe Durrësit, por që nuk pati ndikim në shpërndarjen e mandateve.